Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se keni ardhur edhe sot në takimin tonë Roze në televizionin SKAMPA. Do të flasim sot për një nga vlerat, le të themi, më të mëdha të shoqërisë shqiptare, atë të bashkëjetesës fetare, një vlerë që le ta themi me krenari sot na e ka zilit gjithë bota. Unë do doja t'ju prezantoja të ftuarat e mia për sot. Kam të ftuar Teuta Toskën. Unë do t'i prezantoj në fakt me profesionet e tyre, por edhe për shkak të temës që do të flasim sot si praktikante ungjëllore, Teuta Toska pedagoge e Universitetit e Elbasanit, praktikante ungjëllore. Mirë se erdhët, faleminderit. Enda Çela gjithashtu është pedagoge në Universitetin e Elbasanit, praktikante katolike. Urdina Ramkaj, praktikante muslimane, të gjitha ju sot jeni pranë nesh dhe le të themi si modeli më i mirë i një bashkëjetese fetare, nëse jemi mësuar të shohim gjithmonë imamët apo priftërinë të gjithë bashkë teksa përçojnë mesazhet e tyre, sot do preferoja, dhe siç është modeli i emisionit ton, vetëm zonja. Dhe këto mesazhe do t'i përcjellim mes nesh. Do doja të preknim pak, mirë se erdhët, do doja të preknim pak çështjen e bashkëjetesës fetare, sa e rëndësishme është në një shoqëri si e jona, por edhe në sytë e botës për ne, për një Shqipëri të vogël siç është vendi ynë, dhe specifikisht të rastin e Elbasanit. Pra si është demonstruar kjo bashkëjetesë fetare në Elbasan? Unë desha të tregoj një ngjarje interesante që më ka ndodhur dhe që tregon se sa e rëndësishme është kjo bashkëjetesë. Kam vizituar një shtëpi në Lefnosit, në Lagjën Kala, edhe unë gjita lart në verandë, edhe nëse kthej kokën në të majt shikoje kishën Shënmëri, kishën që është brenda Lagjës Kala, dhe nëse kthej kokën pastaj në të djathtë shikoje xhamin. Edhe kjo për mua ishte diçka e jashtëzakonshme. Domethënë brenda Kalas, kësaj lagjeje që është simboli i qytetit, qytet historik, si mund të themi, ne i gjejmë, si thua, ato 2 apo 3 denominacionet apo besimet e rëndësishme që Shqipëria ka. Unë e përmenda Lefin, por sigurisht edhe emrat të tjerë të kësaj periudhe, të cilët edhe ishin besimtarë të besimeve të ndryshme, megjithatë kishin gjetur rrugën e bashkëpunimit me njëri tjetrin, në parti politike, për çështjet kombëtare, edhe nuk e kishin fare problem, domethënë këtë realitet të ndryshëm. Banorët e Lagjës Kala gjithashtu, por dhe të vjetrit, prindrit tanë apo gjyshërit tanë tregojnë që për festa fetare ata kanë shkuar te njëri tjetri, edhe këtë e konsideronin si një satisfaksion, si një kënaqësi e madhe, pra të qenit bashkë, pavarësisht se çfarë ti praktikon, edhe pavarësisht se çfarë ti shfaqesh ndoshta në jetën sociale. Kjo ka qenë diçka që e ka karakterizuar qytetin, edhe pavarësisht se sot ne jemi në një kohë ku ndoshta kemi edhe më shumë denominacione të tjera, Elbasani vazhdon atë traditën e vet që të ketë këtë bashkëjetesën, këtë paqen, këtë harmoninë që ekziston midis besimeve, dhe them që edhe ne të rinjt vazhdojmë në këtë traditë. Në fakt shpresoj që të vazhdoni të përçoni tek më të rinjt pastaj dhe kjo traditë të vazhdojë ditë. Rritja, si e shihni ju Elbasani në krahasim me rrethet e tjera për sa i përket bashkëjetesës fetare? Dhe a jeni ju që sot vazhdoni dhe të themi të bëni të gjitha bashkë këto festat fetare të ndryshme, por jo vetëm, edhe bashkëpunimet në rang shoqëror apo politik, siç tha Zysha? Elbasani ka një pozitë favorshme gjeografike për shumë situata të ndryshme, sidomos sa i përket bashkëpunimit territorial mes bashkësive të ndryshme. Dhe në Elbasan, siç e përmendi edhe Zysh Teuta, që në Elbasan kemi disa kisha, xhami apo edhe bashkësi të ndryshme të cilat ndodhen pranë njëra tjetrës, por ka edhe një kulturë të bashkëpunimit mes antarëve të këtyre bashkësive. Unë personalisht mund të them për kishën katolike, prej më shumë se 10 vitesh, ka qenë një nismë e filluar si fillim nga World Vision për bashkëpunimin e komuniteteve fetare në Elbasan, ku më pas është ndërtuar një rrjet mes të gjitha bashkësive të krishterët e Elbasanit, dhe nëse një herë në vit është një javë e përcaktuar ku të gjithë të krishterët bëhen bashkë dhe së bashku me njëri tjetrin lutem për bashkimin e të krishterëve. Dhe nëse do ta krahasoni me Elbasanin me rrethet e tjera, nuk mund të them nëse kjo është më shumë e evidentuar, por kjo nismë të paktën është më e pranishme në Elbasan. Ndoshta unë jam gabim, Rudi është i vetmi Elbasani që ka një qendër të bashkëpunimit të ndërfetar, ku të gjithë së bashku përçojnë pra
pjesëtar apo përfaqësues të komuniteteve të ndryshme fetare. Besoj që jemi të vetmit në vend. Në vend jo, besoj që jemi të vetmit, por gjithashtu është edhe Qendra e Bashkëpunimit Ndërfetar në Tiranë, e cila në mos gaboj është lançuar së afërmi nga komunitetet fetare, por Qendra e Bashkëpunimit Ndërfetar në Elbasan është me një historik prej më shumë se 10 vjetësh, ku në vitet e fundit ka bashkuar të gjithë komunitetet fetare përkatëse të Elbasanit, ku kanë qenë shumë aktiv në aktivitete të ndërmarra në lidhje me promovimin e vlerave të besimit fetar dhe dialogut ndërfetar si një vlerë e cila ka baza të thella në historikun e feve shqiptare, duke marrë parasysh 3 mënyra në të cilat ka kaluar historia e feve në Shqipëri, në qënje, mosqënje dhe sërish qënje, dhe më pas viteve në 10 hapja dhe kthimi i lirimit të besimit, ka bërë që këto fe të përballen sidomos edhe me sfida midis komuniteteve tyre të brendshme, por mbi të gjitha e kanë mbajtur dhe e kanë ruajtur trashëgimimin e vlerës dhe bashkëjetesës fetare, e cila është një trashëgimi kulturore ndër 3 vlerat kryesore që ka populli shqiptar midis besnikërisë dhe mirëpritjes, po ashtu bashkëjetesa fetare është një vlerë e këtij populli i cili dallon nga popullet e tjerë në rajonin e Ballkanit. Urdina festonin Pashkët ju? Pashkët, në fakt, unë jam me origjinë muslimane, nga familja, nga tradita, por jo se i kam festuar, por i kam me miqtë e mi, i kam uruar dhe kam marrë pjesë në festimet e tyre. Domethënë kam qenë pjesë e ftesave. Te kanë qenë vezën e kuqe. Patjetër dhe kam shkuar edhe bërë një drek, sigurisht për drekën e urimit. Kam ftuar dhe më kanë ardhur dhe kam shkuar. Domethënë shkëmbimet e festave, ne kemi pjesë të kulturës, të traditës sonë. Sidomos trevat e Elbasanit e kanë praktikuar këtë ndër vite, edhe në ato kohë kur regjimi ishte i fshehur. Unë mbaj mend shumë mirë që komshinë na sillnin në vezët e Pashkës dhe ne kur kishim Bajram, domethënë që ishte dita si fëmijë të vegjël që e mbaj mend, ishte dita e Bajramit, çonim ëmbëlsira dhe merrnim. Domethënë kjo është me të vërtetë një traditë e trashëgimuar ku rënjat i ka thellë në historikun e feve shqiptare. Pastaj ne festojmë dhe ditën e verës, që edhe pse nuk është një fest fetare, ajo në fakt është një gjë që ka një bazë për shpirtshmërie. Dhe na bashkon të gjithëve kjo. Unë besoj që të gjitha komunitetet ose të gjitha pavarësisht nga besimet, ne ndjejmë veten, domethënë që e kremtojmë ditën e verës edhe urojmë njëri tjetrin. Edhe kjo është diçka që besoj na dallon. Në fakt, për të sqaruar edhe teleshikuesin për besimet kryesore në Shqipëri, ortodoksët këtu do t'i përfaqësoj unë. Kështu që jemi të gjithë në komplet dhe nuk kemi lënë asnjë pas dore për sa i përket çështjes së besimeve. Dhe kur po flisja me Rudinën për çështjen e Pashkëve, instinktivisht e kisha tek Pashkët ortodokse, pavarësisht se sigurisht ne festojmë edhe Pashkët katolike dhe ato ortodokse. Sa i rëndësishëm është roli i gruas. Sigurisht që gratë kanë pasur gjatë gjithë jetës, le të themi, gjatë gjithë historisë besimin e tyre, bindjet e tyre, por aktivizimi i tyre tashmë praktikante në fetë apo në besimet e ndryshme, sa i rëndësishëm është për shoqërinë? Unë do ta prej sa kohësh jeni ju? Unë do ta nis prapë me një shembull. Unë do të përmend 2 heroinat të besimit tim, Sevasti dhe Parashqivi Qirjazi. Ato ishin formuar në shkollë të krishterë, në kolegjin e femrave në Istanbul. Edhe ata u kryen kohësh për të hapur një shkollë. Shkolla e tyre sigurisht ishte një shkollë shqipe, nuk ishte një shkollë fetare, edhe pse në të, le të themi, studiohej ungjilli në gjuhën shqipe. Edhe Azdreni thotë që unë mund ta dalloj një nxënëse nëse ka qenë shkollën e Vashave apo, sepse shtëpia e saj ka ndryshuar. Domethënë, le të themi, ajo ishte shkolluar, kishte mësuar shqipen, jo vetëm kaq, por ndryshe ishte në mënyrën se si sillej në shtëpi, me higjienën. Pra kjo është për ne ajo identiteti ku duam të shkojmë. Domethënë tek një grua e cila përpiqet të përmirësoj botën e saj, përpiqet të përmirësoj, le të themi, rrethinën ku ajo jeton, shtëpinë, rrethinën, edhe ky është modeli që ato na kanë lënë. Kështu që prania e një gruaje, edhe një gruaje që beson në mjedisin, qoftë në familje, qoftë në mjedisin shoqëror të saj, është pikërisht, le të themi, prania e një nuk mund të them virtyti, se është diçka shumë e madhe, por prania e një njeriu i cili është duke realizuar më të mirën. Pikërisht për shkak të asaj që ajo beson.
jetët e këtyre grave, si thashë qoftë Sevastis dhe qoftë Parashevis, janë jetët të njerëzve që janë përkushtuar jo vetëm atë dheut, jo vetëm ndriçimit shpirtëror dhe njerëzor, arsimit shqiptar, sigurisht por dhe marrëdhënieve me komunitetin aty në Korçë ku ishin, por jo vetëm kaq. Unë këto kohë jam duke studiuar praninë e Parashevis në konferencën e paqes në Paris, ajo ishte diplomate atje. Për 8 muaj ajo ka qenë në konferencën e paqes. Ky është modeli ku duam të shkojmë. Atë modelin që na kanë lënë, udhën që na kanë lënë. Ajo ka dëshmuar gjithçka mbi punën e saj edhe në librin Jeta ime. Është Sevastia, po. Dhe për mua ky libër ka qenë shumë i rëndësishëm për të kuptuar edhe përgjegjshmërinë që ajo ka marrë, jo vetëm si besimtare, por edhe si një grua e cila donte të çonte tej çështjen e arsimit dhe të emancipimit të gruas. Dhe duke dokumentuar. Shoqëria e parë e grave shqiptare është themeluar pikërisht nga motra Qiriazi, që do të thotë një përpjekje për emancipim shoqëror. Sigurisht që kjo vinte nga një bazë, mund të themi, nëse ndoshta fetare sot mund të krijojë një ngjyrim ndoshta jo aq pozitiv, por ndriçimi shpirtëror bruna. Ky ishte një term ndoshta që sot mund të themi se është pjesë e paradigmave shpirtërore dhe fetare. Ato ju përgjigjen kësaj gjëje dhe sollën një ndryshim. Reda, ju kur nisët të praktikoheshit, pra ta praktikonit fen tuaj, dhe si erdhi kjo? Dëshmia që unë do doja t'jepja sot, lidhur me mënyrën se si unë kam zgjedhur të bëhem besimtare katolike, shkon që në fëmirin time. Si fillim, unë kam ndjekur kampin veror, i cili organizoi kryesisht nga vullnetar italian, pranë kishës katolike, dhe si fillim ne të riqeshim nga lojrat, të riqeshim nga të gjitha aktivitetet që bëheshin, si që përmend edhe nga profesoresh Teutatoska në lidhje me mënyrën se si ajo grua që ndishte një lloj arsimimi, këtë gjë e shfaqte edhe në jetën e saj dhe në arsimimin e saj, ne në pjesën e praktikimit që fëmijë kemi gjetur nëpër këto lojra apo nëpër këto aktivitete një mënyrë të re të perceptuarit mbi veten, po qoftë edhe në mënyrën e komunitetit. Konkretisht, pas mënyrës për të përfshirë nëpërmjet lojrave, gjithashtu ne bënim edhe duke u rritur katekizëm, dhe unë personalisht jam pagëzuar në moshën 14 vjeçare dhe gradualisht nga një fëmijë që mësonte Biblën rregullisht, ne kishim shumë fëmijë në komunitet për cilët ne gradualisht u bëm edhe ne animator. Dhe aty duke bërë kurse, kampe animimi, kemi mësuar life skills, ato aftësi të jetës, të cilat unë sot çdo ditë në jetën time kam mundësi t'i zbatoj dhe kujtohem se ku i kam mësuar. Dhe dua të them që mënyra se si është rritur besimi në mua, unë këtë e quaj dhuratën e besimit. Dhurata e besimit është një veti që unë do doja ta jetoja dhe ta përcjell në çdo gjë që bëj. Ju tha që keni qenë gjatë gjithë kohës, pra edhe në familje keni qenë muslimane. Ju vetë kur filluat të praktikoheshit, pra keni ndjekur këtë besim, për termat unë herëherë do të kërkoj ndjesë, në fakt duken si... Në fakt ne për publikun po flasim, nuk po flasim për kështu që është më mirë me terma sa... Në fakt mua kurioziteti më ka qenë gjithmonë aktiv tek unë. E pyesja maman se çfarë feje kemi ne, çfarë përkatësie i përkasim. Dhe mamaja ime në ato kohë nuk është se kishte informacion të thellë për sa i përket rreth fesë, dhe thoshte ne jemi musliman. Kur i kërkoja domethënë që të më jepni informacion më tepër rreth fesë muslimane, nuk është se kishin informacion të mirëfillt të fesë. Kishte një besim që e ndishnin dhe i i cili i mbijetoi ndalimit të regjimit komunizmit, i mbijetoi në format e tij të mundshme, por kontaktin e parë me fenë e kam pasur në moshën 13 vjeçare nëpërmjet një libri. Ka shumë se dhe në të njëjtën moshë, në moshën e adoleshencës. Isha shumë apasionante në ato kohë për gjuhën angleze dhe kisha dëshirë ta mësoja atë si gjuhë, dhe kontakti i parë ka qenë me një libër që fliste për besimin në Zot. Dhe ishte rreth fesë islame, një libër shumë i vogël, i cili thoshte kush është qëllimi i krijimit, dhe dëshira ime për të mësuar anglisht më bëri që unë t'i futem dhe ta përkthej atë libër dhe më pas të ulëmtoj rreth fesë islame dhe vazhdoi rrugtimin im deri kur në moshën 17 vjeçare pranohem nga Instituti i Studimeve Religjioze në Kuvajt dhe shkoj për studime, ku kam mbaruar atje dhe Institutin e Religioneve, dhe më pas vazhdon rrugtimin fetar dhe kthimi sërish në Shqipëri,
dhe kontributi në shoqëri nëpërmjet sigurisht, dhe në fakt mund ta them dhe unë me pak sigurisht. Që unë jam rritur në komunizëm, jam rritur në ateizëm, domethënë se jam pak më e madhe se sa. Në fakt, Teuta, ne do të kthehemi vetëm pas një hapësirë publicitare dhe do të flasim edhe për këtë periudhë që secili nga ne pak a shumë e ka jetuar, le të sjellim pak ato kujtime se si prindrit tanë apo gjyshërit e festonin apo e praktikonin besimin e tyre, por edhe tashmë angazhimet që keni përtej atyre profesionale edhe për shkak të besimeve tuaja fetare. Ne do të rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer sërish në studio dhe në fakt për të parë një material të shkurtër se si ka qenë ecuria e bashkëjetesës fetare në Shqipëri, por edhe ndalimi e më pas rikthimi i besimeve fetare, unë juftoj të ndjekim një insert të shkurtër dhe do të rikthehemi sërish. Vendi i tolerancës fetare. Ky është shpesh përshkrimi të cilin e shoqëron vendin ton, por para se të ndërmerte këtë status, Shqipëria ka kaluar shumë periudha transicioni për sa i përket përkatësisë fetare. Kthehemi pak në retrospektiv, pikërisht para shembjes së kulteve fetare në Shqipëri. Pas ardhjes së komunizmit në fuqi, u 70% i përkisnin fesë muslimane, 20% ortodokse dhe 10% asaj katolike. Shqipëria ishte gjithashtu i vetmi vend me shumicë muslimane në Europë, e cila shpesh identifikohej me perandorinë otomane. Në vitin 1949, qeveria përshkallëzoi sulmet ndaj fesë me qëllim mbajtje në kontroll të tyre. Kjo strategji niste që tek fëmijët duke rrënjosur propagandën ateiste në mendjet e tyre. Me kalimin e kohës, kjo gjë nisi të funksionojë dhe gjithnjë e më shumë. Shqiptarët nuk dinin më për fen, sidomos pas mbylljeve të kishave dhe xhamive. Por megjithatë, pas revolucionit kulturor, besimi mbeti i gjallë në shpirtrat e njerëzve, për të rizgjuar me një fuqi akoma edhe më të madhe në vitet pas komuniste. Me shëmbjen e komunizmit dhe rihapjen e institucioneve fetare, muslimane, ortodokse dhe katolike, morën pjesë së bashku në ceremonitë fetare anë mban vendit. Këto fe tashmë lulëzojnë të gjitha së bashku pa cënuar njëra tjetrën. E ndërsa ushtrojnë normalisht aktivitetet e tyre, komunitetet fetare kanë një rol të rëndësishëm në shoqëri, sidomos në përçimin e vlerave, jo vetëm të besimit, por vlerat e një jetese dinjitoze. Shpesh herë, komunitetet e ndryshme fetare ndërmarrin iniciativa shoqërore në dobi të qytetarëve dhe sidomos të rinjve duke luftuar fort ndaj fenomeneve negativ, prej të cilave janë kryesisht të rinj dhe adoleshent. Në vitet e fundit edhe gratë janë të përfshira si praktikante të besimeve të tyre fetare, e ndërsa roli i tyre në përçmimin e vlerave është për herë më i madh, duke marrë parasysh edhe rolin që ka femra në edukimin e familjes dhe të shoqërisë. Mirë, jemi rikthyer sërish në studio, ishim duke folur bashkë Teuta. Keni qenë ateiste, më thatë. Si u angazhuat ju? Po, unë kam jetuar në ateizëm, domethënë jam shkolluar, isha 15 vjeç kur ndodhi përmbysja e regjimit edhe të them të drejtën isha pak kureshtare, siç edhe Rudina tregoi. Mirë po, ju e dini që në atë kohë isha pamundur që të mund të kisha ndonjë literaturë, ndonjë libër që njerëzit mund të flisnin për Zotin, edhe pse njerëzit flisnin dhe thonin o Zot këtu dhe o Zot atje. Në klasë, profesori historisë na mësonte që feja është opium për popullin, ateizmi është liria, etj etj. Por pavarësisht nga kjo, unë kisha kureshtje, edhe doja të dija, dhe pastaj pas viteve 90. Si gjinit këtë literaturë në atë kohë apo nuk kishte fare. As të fshehura? Fare, nuk mund kishte. Një bibël të fshehur jo. Ku kishte bibla të fshehura? Mund kishte në bibliotek, domethënë për kthimet e Kristoforidit mund t'i gjeje. Ato ishin ruajtur, po botime të Biblës nuk ka pasur. Pastaj pas viteve 90, aty ka 93, 94 ka pasur votime të tilla. Një e tillë i ra në dorë Timeti, si duket misionarët që erdhën këtu në Elbasan, i kishin dhuruar atë një Bibël dhe e solli në shtëpi, që për mua ishte gjithçka që më intrigoi jashtëzakonisht, sepse pavarësisht se ne kishim jetuar në komunizëm, kishim dëgjuar Bibël, kishim dëgjuar Kur'an, kishim dëgjuar që ishin librat e shenjtë të shkruar dhe kjo e kishin ngjallur shumë kureshtjen. Ndoshta një gjë e ndaluar e shtoi edhe më shumë kureshtjen. Kjo ndoshta na ka bërë që ne do të tërhiqemi, një nga arsyet që ne do të tërhiqemi. Pastaj ishte pikërisht kjo. Një arsye tjetër për mua ka qenë edhe gjyshja ime, një ortodokse. Ajo menjëherë pas viteve 90 filloi të nxorri një kryq të vjetër, nga këto kryqit ortodoks.
ku e kishte mbajtur ajo? E po e shikon që pas ka pas gjëra të fshehura. Po, por gjysha nuk mund të na tregonte ne, sepse ju e dini, dënimi ishte i madh. Ajo nxori diku pastaj një ikon, ku e gjite ajo atë? Edhe kishte krijuar atë qoshkun e vet të përkushtimit fetar. Edhe si thuash hap pas hapi dhe ditë pas dite, edhe po shikonim edhe për qark që njerëzit filluan të nxirrnin këtë përkushtimin. Edhe unë u bëra kureshtare, pastaj për librin, unë isha një njeri që kisha studiuar për Bashkëjetesa, isha diplomuar, që do të thotë më e tërhequr për librin, edhe një njeri që kërkonte të vërtetën. Pastaj mos harrojmë që ne kemi studiuar letërsi dhe aty Bibla her pas herë del, sepse është një tekst përmendet në autor të ndryshëm. Dëshmitë e vjetra të shkrimit shqip kanë qenë përkthime biblike. Nëse ti lexon letërsi her pas herë një temë biblike, pra unë isha e tërhequr nga teksti. Edhe duke dëshiruar të lexoj tekstin, duke lexuar, duke kërkuar të zbuloj të vërtetën aty, hapas hapi pastaj e gjeta këtë rrugë. Sigurisht pastaj edhe njoha edhe Elbasanliun e rëndësishëm Kristoforidi, që është përkthyesi i Biblës, edhe kjo dëshira për ta ndjekur ishte edhe më e fortë hapas hapi. Po kjo ishte pak a shumë rrugtimi im edhe për të shkuar deri tek besimi dhe tek Zoti. Tani, si ka qenë raporti i letërsisë, ju shpesh përmendni në fakte dhe thoni që studimet e Kristoforidit, por edhe praktikimi besimeve fetare, bëri akoma edhe më shumë më nxiti ti përkushtohesh ajo vetëm studimeve, adheut gjithashtu dhe në fakt në të gjitha praktikimet apo në të gjitha deklaratat tuaja flitet për diçka të tillë. Unë të them të drejtën duke interesuar vazhdimisht për tekstin, siç të thash, domethënë e bëra pjesë të punës time shkencore, studimeve të mia, jo vetëm këtë, por dhe përkthimin e tij në shqipe, sepse buna edhe ti ke studiuar gjuhë letërsi, domethënë historia e shkrimit shqip, është historia e përkthimit të Biblës në shqipe. Edhe kjo më bëri sigurisht vërtet kureshtare. Shto dhe faktin që këta libra ishin të ndaluar. Domethënë ne ndoshta siç edhe Rudina përmendi, do ka qenë një kohë të qenies të ndalimit fes, një kohë të lejimit fes. Jemi i vetmi kom ndoshta në gjithë botën që kemi pasur këto historitë me hyrje me dalje me fe. Dhe kjo ka shënuar në gjuhë diçka interesante. Po, desha të thojë diçka ti? Jo, në fakt desha të thoja edhe pjesën që fatmirësisht disa objekte kulti shumë të rëndësishme shpëtuan kësaj periudhe. Sigurisht, kësaj marrëzie. U shembën shumë, ndoshta jemi vendi më i vetëm në botë që e kemi këtë fatkeqësi të tillë ku besimi fetar u ndalua, por kanë mbetur të paktën monumente kulture shumë të rëndësishme. Monumente në Elbasan, Xhamia Mbret në Kala, që është Xhamia Mbret, po. Kisha e Shënmërisë, edhe ajo është një monument. Sigurisht edhe ajo është një monument që janë ruajtur si monumente themi kulturore. Sigurisht që marrëzia e ateizmit shembi një xhami që ishte dhe ai një monument kulturore në qendër të Elbasanit, tani po rindërtohet një tjetër aty. Por këto ishin Xhamia e Ballijes, po. Po rindërtohet sërish në truallin e saj. Po, në fotografitë e vjetra të Elbasanit, për shembull tregon një xhami që ishte shumë e madhe, edhe një monument i rëndësishëm kulturor. Por edhe tekstet kanë qenë. Në fakt në përfshatra, ndjes të uta në përfshatra ndoshta edhe për shkak se ishin zona malore dhe më pak të aksesueshme, kanë mbetur disa kisha apo xhami që janë trashëgimi rëndësishme kulturore. Gjithashtu. Fshatra të largë flasi që është kisha e Valçit, gjithashtu me freske të Onufrit dhe Shelcani diçka më afër. Pikturat e Onufrit e kanë ruajtur atë kishë, si mund të themi, se për ndryshe edhe ajo do të ishte shkatruar. Edhe nëse mundem në Kalane një fshat i qaf, kisha e Mollasit ku unë jam pagëzuar, në ndërtesën e saj aktuale ka marrë 2 kryqe të gdhëndur bukur që janë ruajtur dhe janë zbuluar së fundmi, dhe në ndërtesën e re janë vendosur 2 kryqe prej kuri shumë të bukur, dhe ato janë gjetur në një kishë shumë të vjetër në Kalan e Qafës të zonës. Sa të rëndësishme janë këto objekte, pra objekte të trashëgimisë kulturore. Mos harrojmë dhe bazilikën Terapi Bezistanit, shumë e rëndësishme edhe për ne ajo. Një kishë, një palokristiane shekullit 5, shekullit 6, shumë të rëndësishme bruna për ne. Kemi kështu të regu, po. Ashtu si që ka një rëndësi të tillë historike si objekte, është ndoshta koha që ne t'i drejtohemi edhe për nga rëndësia e të biseduarit për traditën, për kulturën që ato sjellin, por edhe gjithashtu të ngrem vëmendjen për trashëgimin kulturore, për të parë se sa të rëndësishme kanë qenë, edhe se sa rëndësishme është që sot të ruajmë ato pak që kanë mbetur, sepse janë me një vlerë të tillë që nuk mund t'ja lejojmë vetes të humbasim ende këto që janë ruajtur. Këto pak që na kanë mbetur, le të themi.
Por ndërkohë keni një rol të rëndësishëm në shoqërinë, e prekëm edhe pak më përpara, jeni të angazhuara sigurisht profesionalisht në profesionet tuaja, por edhe për shkak të besimeve fetare keni një rol të rëndësishëm në shoqëri. Sa e rëndësishme është për ju pra vlerat që përçoni, çfarë aktivitetesh organizoni ju, çfarë komuniteti, në cilin komunitet ndikoni apo përcjellni mesazhet tuaja dhe cilat janë ato? Në fakt, unë prej disa vitesh drejtoj Qendrën e Gruas për Zhvillim dhe Kulturën e Elbasanit, e cila në fokun e saj ajo ka pasur ngritjen e kapacitetetve të rinjve, por edhe fuqizimin dhe mbrojtjen e të drejtave të grave. Gjithashtu dhe promovimin dhe integrimin e komuniteteve të përkatësisë fetare në shoqëri nëpërmjet vlerave fetare, morale dhe shoqërore, duke parë këtë si një kontribut për të mirën e përbashkët, ku shoqëritë civile luajnë një rol të rëndësishëm në integrimin e shoqërisë. Kemi marrë ndër vite iniciativa të ndryshme për sa i përket rritjes së kapaciteteve të rinjve. Cilat janë këto iniciativa? Trajnime për të rinj, ofrojmë trajnime për të rinj, të cilat kjo vjen dhe si një përvojë që kemi marrë vetë duke bashkëpunuar dhe me organizata ndërkombëtare, ku unë personalisht kam marrë pjesë edhe në trajnime dhe jam pjesë e aleancave të ndryshme për leadership dhe siguri, aleanca ndërkombëtare, nëpërmjet aftësive që kemi përfituar, siç e përmendi dhe Zysh Eriada, life skills apo trajnimeve të cilat na kanë rritur, na kanë mundësuar rritjen tonë të kapaciteteve, këto i kemi sjell dhe i kemi përshtatur për kontingjentin e Elbasanit, por jo vetëm, duke parë parasysh që Universiteti i Elbasanit ka dhe shumë të rinj, të cilat vijnë nga zonat rurale dhe përballen me vështirësi në vështirësi të ndryshme apo përshtatjen e tyre në kampuset universitare. Ne kemi qenë një komponent kryesor në ngritjen e kapacitetit të këtyre të rinjve nëpërmjet motivimit, nëpërmjet seminareve të hapurave, trajnimeve të leadershipit, orientimit të karrierës, duke patur parasysh që një kontingjent i mirëfillt i studentëve kanë hasur vështirësi në teknologjinë apo në përdorimin e teknologjisë. Dhe ne kemi pasur mund të themi krijimit e laboratorëve të parë të kompjuterik, të cilët i kemi përshtatur për studentët për studime pas kampuseve universitare, për detyrat e kurseve që ato kanë hasur vështirësi. Dhe kemi pasur dhe bashkëpunime me organizata të tjera kulturore, kombëtare, të cilat nëpërmjet shkëmbimit të trajnuesve të ndryshëm kanë ofruar seminare për zhvillimin personal. Çdo vit kemi një program të mirëfillt të bazuar në bazat e ditave sociale. Ka interes, Rudina, Ka shumë interes. Po, ka shumë interes. Pra nëse po flasim për ju, në mos gaboj, do me thënë në shoqatën tonë, ndër vite, kontingjenti i pjesëmarrësve kalon nga 100 deri në 150. Kryesisht është i vajzave, por ka edhe të djemve, pasi ne nuk operojmë vetëm me studentët që janë në kampuset universitare, por gjithashtu kemi në fokus dhe studentët e sistemit parauniversitar. Kemi një bashkëpunim të mirëfillt Njihet Elbasani për një bashkëpunim ndërmjet institucioneve shtetërore, por edhe shoqërive civile, ku jemi pjesë e rrjetit të mekanizmit të referimit për çështjen e dhunës ndaj grave, por gjithashtu dhe me Ministrinë e Arsimit të Elbasanit, ku kemi bërë awareness campaign apo fushata ndërgjegjësuese. Jemi ndër të parët që kemi hedhur hapat për vullnetarizmin dhe kemi një fushatë vjetore e cila organizohet në bashkëpunim me Qarkun dhe Bashkinë e Elbasanit me studentët e shkollave të mesme për çështjen e vullnetarizmit. Dhe shumë iniciativa të tjera. Sigurisht, do të rikthehemi sërish, po komuniteti katolik, çfarë iniciativash ka? Grupi i organizuar rregullisht në komunitetin katolik është kryesisht në formën e shërbimit ndaj të rinjve dhe fëmijëve, por edhe ndaj anëtarëve të komunitetit. Çfarë shërbime? Çdo mbasdite aty organizohen aktivitete në orator apo në qendrën e shërbimeve për të rinj dhe fëmijë kryesisht që i ndjekin këto, edhe vetëm gjatë periudhës së pandemisë është ndërprer. Por sa po u rikthye periudha e lëvizjes së lirë, fëmijët janë rikthyer dhe aty është gjithmonë plot pasdite duke parë fëmijë që luajnë, ndërkohë që po vazhdoni të organizoni edhe kampet edhe këtë vit fatkeqësisht jo, sepse çdo verë fëmijë të grupmoshave të ndryshme, sidomos të moshës të arsimit parauniversitar, kanë ndjekur kampet verore, por këtë vit fatkeqësisht është pezulluar, nuk e di nëse do të ketë ndonjë ndryshim për muajin, pjesën e mbetur të muajit korrik dhe për muajin ngushtë. Ndërkohë që në komunitet, cilat janë target grupet, për sa i përket të rinjve, por target grupet që ju prekni më shumë, ku punoni më shumë? Në fakt, Kisha Katolike
shërben në disa hapësira, gjithashtu edhe në disa komunitete, për shembull janë motrat saleziane, motrat e Nën Terezës, të cilat brenda hapësirave të tyre japin shërbime të ndryshme. Për shembull, motrat e Nën Terezës ofrojnë shtëpinë familje për fëmijë të braktisur apo për fëmijë jetim. Motrat të tjera kryen shërbime ndaj personave me aftësitë kufizuara, ndërkohë Elbasani ka këto hapësira, ndërkohë ne kemi në Cerrik, në Gostim, në Mollas, grupe të ndryshme të Kishës Katolike, të cilat ofrojnë shërbime. A keni bashkëpunim edhe me strukturat shtetërore që ndoshta i referojnë këto raste, në rastet kur strukturat shtetërore nuk kanë kapacitete, qoftë akomodimi apo qoftë ofrimi shërbime për kategori të caktuara, si bashkëpunimi besoj që ekziston, vetëm dje motrat e komunitetit katolik të Mollasit, gjithashtu edhe në ditën kohë njëra motër është drejtuese e Caritasit, dje kanë bërë një donacion, këtë ditë kanë bërë një donacion në spitalin e Elbasanit, gjithashtu edhe në 3 spitale të ndryshme shtetërore të Shqipërisë. Pra është parë edhe nevoja e komunitetit, sidomos kriza aktuale prej COVID-19-s ka bërë që kisha të ndjehet e përgjegjshme dhe sidomos Caritasi ka bërë këtë hapësirë. Kanë qenë të shumta në fakt, sidomos le të marrim situatën e fundit emergjente, ajo e Covidit, dhe kanë qenë të shumta kontributet që kanë qenë shumë aktive. Kanë qenë shumë aktive. Me Rudinën kemi pasur qoftë për gratë e dhunuara, iniciativat që ato kanë zhvilluar, por qoftë edhe për ndihmat ushqimore për njerëzit në nevojë, ndërkohë që Kisha Ungjëllore ishte e para që dhuroi gjak në një moment kur bëj thirrje për gjak dhe nuk kishte në një situatë që njerëzit nuk dhuronin pasi kishin frikë nga Covidi. Teota, jeni në kontakt gjatë gjithë kohës me të rinj dhe unë mendoj që mesazhet e tuaja apo punën tuaj ju e bëni në mënyrë të shkëlqyer sigurisht në universitet, sa ka ndikuar Kisha ndërkohë për ta bërë apo për të përcjell mesazhet tuaja dhe për të ndihmuar të rinj? Në ratë parë duhet të themi që shkolla është ateiste, është laike, më falë, jo ateiste, është laike. Nëse flasim për mesazhe, le të themi kundra drogës, kundra dhunës, se këto nuk kanë lidhje me ateizmin, kështu që unë besoj që një grua besimtare në ratë parë është një njeri moralshëm, Nudina e përmendi. Domethënë morali nuk është diçka anakronike për ne. Ne besojmë tek e mira dhe tek e keqja, ne besojmë tek vlerat njerëzore, që do të thotë unë kur shkoj në punë, unë përpiqem të bëj më të mirën. Edhe profesioniste e mirë, njëri shumë i mirë, edhe qenie moralshme, kupton që ka një ndërgjegje. Edhe nga kjo pikpamje për mua ata studentë nuk janë vetëm studentë, janë njerëz në radhë parë, të cilët vinë edhe janë njerëz të cilët duhet të krijosh marrëdhënie njerëzore me ta, dhe përveç se ti do t'i arsimosh ata, do të krijosh edhe raportin njerëzor me ta, sepse ato 3 vite janë vite shumë të rëndësishme për ta, edhe ose do të shënojnë jetën e tyre, ose do të kalojnë kështu si erë. Kështu që puna ime, thash, është të përkushtuar në radhë parë për qenë profesioniste, sa me për qenë shembull. Unë përpiqem që të jem shembull. Së dyti, pastaj në kërkimet e mia shkencore, siç edhe unë edhe tregova. Unë nuk jam edhe aq e përfshirë ndoshta në komunitetin e krishterë në Elbasan, me qasjet në lidhje me familjet në nevojë, në lidhje me emancipimin e femrave. Di që Kisha Krishtere Ungjëllore në Elbasan është shumë aktive, pjesëmarrëse dhe ajo në qendrën e bashkëpunimit ndërfetar. Por desha të them kjo është pikërisht ajo gjë që përpiqem të bëj. Domethënë punën më të mirë ta bëj ashtu punën si duhet, duke pasur parasysh se në kontekstin në cilin ne jetojmë, sistemi arsimor universitar, ta themi hapur, është një sistem që lëngon. Edhe unë besoj që një grua që beson, është ajo, ose një besimtar, është ai që mund të sjellë shërimin e një sistemi tillë. Nëse mundem të vazhdoj, duke respektuar në çdo mënyrë të mundshme faktin që shkolla është laike, unë do doja të thosha që hapësira që ne kemi është e mjaftueshme për të ndërtuar një marrëdhënie dinjitoze me respekt të dyanshëm, të ndërsjellët. Dhe në takimin e parë me studentët apo me kolegët, hapësira që krijohet për të ndërtuar këtë marrëdhënie është e mjaftueshme. Nëse ndërton këto pritshmëri të ndërsjella me studentët, u jep atyre respekt, edhe pret një komunikim të lirë, duke kuptuar që gjithë secili prej tyre ka vlerë, dhe të paktën nëse do ta lidhim gjithashtu edhe me rëndësinë që ka të jemi besimtare gra,
Unë këtë përpiqem sigurisht ta përforcoj tek vajzat studente, duke thënë dhe duke jetuar, duke u përpjekur ta përcjell që gjithë secili ka vlerë. Pra çdo person aty nuk është thjesht një numër. Pavarësisht se statistikat shpesh kështu funksionojnë, në momentin që ne hyjmë në klasë apo jemi në auditor, ato nuk janë thjesht numra, por janë njerëz të cilët kanë histori, ashtu siç ne kur kemi qenë që nesër dhe kur flasim për të rinjt janë njerëz që nesër do të jenë ardhmja dhe pjesa kryesore e shoqërisë, pa dashur t'ju ndërpres. Por folëm për bashkëjetesën fetare, sigurisht për rolin e rëndësishëm tuaj në profesionet që gjithë secila keni, por edhe si praktikante të besimeve tuaja. Do doja që në pjesën tjetër të emisionit tonë të flisnim për problemet e mëdha me të cilat përballet shoqëria shqiptare sot, me rolin që mund të ketë gjithë secila prej jush, por qoftë edhe besimet që secila prej jush praktikon. Ne do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer sërish në studio, në fakt do doja të prekja një temë që sigurisht ka tronditur shoqërinë shqiptare ditët e fundit, një ngjarje e rëndë e cila le të themi u bë apo u lakua shumë sikur u bë në emër të një besimi fetar. Një nën me të dy vajzat e saj morën një akt vetë flijimi dhe këto me besimin e ringjalljes, si e gjykoni ju? Apo si e keni analizuar ju edhe në bazë të besimeve që jo vetëm ndiqni, por edhe studioni? Më falë Undina se. Mund të vazhdoj Të thuash që ka qenë fajtore feja, do të për mua ta thjeshtësosh aq shumë çështjen sa të mos e njohësh atë. Domethënë kjo është diçka që duhet studiuar dhe njohur me shumë kujdes. Edhe nëse do t'i vesh vulën që këtë gjë e nxiti një fe e caktuar, edhe pothuajse ungjillorët e tjerë, për mua është të vendosësh një kapak betoni mbi të dhe të mos e hetosh thellësisht këtë çështje. Jo vetëm krishterimi, por edhe islami, jetojnë komunitet, në bashkësi. Izolimi nuk mund të jetë diçka që lidhet me besimin. Besimi nuk praktikohet në vetmi, më kuptoni? Kështu që unë besoj se ai është një rast i skajshëm që do hetuar me shumë kujdes nga një grup specialistësh, psikolog, sociolog, teolog gjithashtu, mjek, edhe po nuk ka lidhje me besimin. Unë jam ka qenë gjithmonë mbi. Është diçka që s'ka lidhje. Besimi është diçka në shoqëri. Vetvrasja a flitet në një nga është e dënueshme në të gjitha besimet, vetvrasja është mëkat i pafalshëm. Është një diçka që nuk sugjerohet absolutisht, pavarësisht se ne si të krishterë po besoj jo vetëm të krishterët. Njeriu nuk marrë vendim për jetën e tij. Për ne që besojmë. Vendimin për jetën e merr Zoti. Unë besoj në të gjitha besimet, në rutinë në fakt. Rutina as pak. Në fakt do shtoja atë dhe do e vërtetësoja më shumë që profesorish Teutën, e cila përmendi që vetvrasja nuk ka lidhje me asnjë nga fet abrahamike, të cilat përputhen në një pikë të përbashkët që jeta është një dhuratë e shtrenjtë dhe vetë filozofia e fesë islame ndërtohet mbi 5 parime themelore të cilat kanë të bëjnë me ruajtjen e jetës, sigurisë, me ruajtjen e pasurisë, pronës, me mbrojtjen e nderit moralit, por gjithashtu dhe me vlerat morale. Për këtë arsye, ky akt apo ky veprim i cili bazohet në izolimin, por gjithashtu dhe në keq interpretimin e një doktrine të caktuar, e cila vjen për shkak të keq informimit apo mund të themi mashtrimit. Mendoni se ishte e qëllimshme përcaktimi si për shkak të fesë apo besimit? Besoj që ajo është një shkallëzim. Është diçka që nuk ka ndodhur në një ditë apo në 2 ditë. Domethënë janë traumat që kanë ndjekur njëra tjetrën dhe që i kanë çuar ata që të marrin një ose të japin ose të shpresojnë diçka që ka qenë e pamundshme. Gjithsesi është një mister. Mendoj që thjesht veprimi i tyre për të marrë duke marrë vetë këtë iniciativë për ta interpretuar fen, jo saktësisht, pasi nuk mund të interpretohet feja personalisht, ajo është një bashkëjetesë, feja është një doktrinë e cila jetohet në një komunitet fetar. Dhe izolimi do të thotë domethënë të jesh pjesë e një sekti, sepse sekti në vetvete, edhe pse nuk ka një përkufizim të definuar, është grumbullimi i disa personave apo izolimi i tyre për iniciativa apo qëllime të
të cilat i kanë ata, domethënë si sekte, dhe kjo vërteton më së miri se izolimi këtyre personave me besimin se do t'i ndodhi procesi i ringjalljes. Ne si fe abrahamike besojmë në ringjallje, por kjo në një ringjallje e cila vjen natyrshëm pas vdekjes dhe është një proces hyjnor për të gjitha krijesat dhe veprimi i këtyre personave për ta përshpejtuar një gjë të tillë është një ekstrem. Ashtu siç është edhe krijimi i ISIS-it apo Al-Qaeda apo vetë imamët e veçpallur që morën këtë iniciativë izolimin dhe dalja nga bashkësia fetare përbën një ekstrem. Pra nuk ka lidhje nuk mund të ketë lidhje vetflijimi. Në fakt unë po lutem për blertën, atë që kanë mbijetuar. Domethënë ideja është që ajo është personi vetëm që mund të zbulojë këtë mistar. Pastaj, siç e përmendi dhe zysht e uta, ky interpretim i tyre për doktrinën fetare shoqërohet dhe me një sër faktorësh psikologjik, social, kulturor, të cilat domethënë kërkojnë një hetim të gjerë dhe të thellë. Sigurisht që shoqëria shqiptare është në kushte, le të themi, me plot probleme, qoftë sociale, qoftë ekonomike, dhe sidomos janë gratë ato që kanë, le të themi, peshën më të madhe apo diskriminimin në thonjza më të madh në të gjitha rrethanat e mundshme. Për sa i përket grave, si është roli i tyre, qoftë në shoqëri, por qoftë edhe në bashkësitë tuaja të ndryshme fetare? Mendoj që shoqëria shqiptare është përballur me sfida nga më të ndryshme, qoftë edhe komunitetet fetare përkatëse kanë kaluar një sër sfidash dhe gjithashtu shoqëria, mendoj personalisht që shoqëria shqiptare është ende përgatitur me përballjen e për sa i përket lirisë së besimit, për ta perceptuar atë dhe për të bërë ndarjen se çfarë është liri besimi dhe veprime të caktuara të individëve personal, të cilat duhet kenë një, si të thuash, një ndarje që mos t'i përvishen fesë, sepse doktrina fetare është doktrinë universale, globale, ndërsa veprimet individuale të personave të caktuar, siç është rasti konkret, nuk mund të përfaqësojnë një komunitet apo një përkatësi fetare. Dhe mendoj që roli i grave në Shqipëri, sidomos në komunitetet fetare, nuk është akoma në vendin e duhur, pasi ndërkohë që Rudine loboni për më shumë të drejtat grave, përkundër dhunës së grave, nuk keni arritur ende të jeni shumicë, le të themi, si praktikante apo qoftë parazi. Kur kemi të brenda komuniteteve tuaja, vazhdon të ketë shumicë meshkush? Të gjitha komunitetet fetare, mendoj domethënë deri diku dominojnë nga dominanca e gjinisë mashkullore. Pse ekziston kjo? Kjo ekziston për shkak të shumë sfidave dhe etapave të zhvillimit të historisë së fesë në Shqipëri dhe vështirësitë që janë përballur me komunitetet fetare në hierarkinë e tyre në mënyrën e administrimit, ku roli i grave me të vërtetë nuk është aq ekzistent apo është pasiv deri diku. Dhe kërkohet shumë punë, rritje kapacitetesh, kërkohet investim që roli i grave brenda komuniteteve fetare, ashtu siç e përmendi dhe zysh Teuta, ne kemi modele shumë të mirë si modeli motrave Qirjazi, të cilat duhet të jenë shembull për këtë vend dhe duhet të jenë shembull për ngritur zërin e grave klerike apo grave lidere brenda komuniteteve fetare. Mendoni Teuta që është edhe shkak mentaliteti në këtë drejtim? Patjetër. Ne jemi një shoqëri që i ka rënjët në patriarkalizëm. Mos harrojmë se ndryshimi shoqëror që ne kemi pësuar shumë i madh, ne kemi kaluar nga periudha e komunizmit, në cilën regjimi e kishte ideologjizuar njeriu, në atë mënyrë i kishte përcaktuar një rol gruas, një rol burrit, një rol fëmijës, edhe pastaj me njëherë pas 90-s gjithçka u shemb. Edhe shoqëria shqiptare është kërkim të modeleve të tjera. Hendeku midis brezave është shumë i madh. Gjithashtu hendeku që është krijuar në familje mes burrit edhe gruas është edhe ky shumë i madh, sepse ndonjëherë unë them që në fakt kriza në shoqërinë shqiptare është një krizë e burrit, sepse burri ka mbetur pa punë në pjesën më të madhe, ndërsa gruaja vazhdon të punojë, ajo vazhdon të punojë në shtëpi, është ambisa në shtëpi, vazhdon të kujdeset për familjen, dhe të ketë gjithashtu ajo edhe një grua që po punon. Edhe kjo krizë e burrit është manifestuar me një burr edhe më të dhunshëm në familje. Unë do të doja në këtë pikë, se ndoshta kjo mund të jetë pak më e guximshme, që ta them, por përderisa unë e besoj këtë gjë që feja duhet të jetë më e pranishme për ta shëruar shoqërinë pikërisht nga kjo gjë. Por nëse edhe në fe, shumica janë burra, si do ta shëroni këtë gjë?
Por ata burra praktikojnë atë që është e mirë, le të themi. Sigurisht nëse në një shoqëri fillon hap pas hapi që shëndoshet shoqëria edhe mesazhi fetar fillon edhe hapet diçka më shumë. Shiko, në këtë kohë organizatat jo qeveritare janë përpjekur, sociologët, psikologët të bëjnë punën e tyre pikërisht për të neutralizuar këto konflikte të mëdha mes brezave që janë krijuar dhe konflikte që janë brenda familjes. Familja shqiptare është në krizë, apo jo, këto kohë. Pikërisht për shkak sepse vështirësitë ekonomike janë të mëdha etj. Unë besoj që një ndihmë shumë të madhe mund ta japi besimi. Si, në ç'më mënyrë? Ose sa herë është diskutuar që të futet pak besimi në shkollë, ose sa sherr bëhet vazhdimisht për këtë. Ndërkohë që fëmijët tanë, qoftë Italia, qoftë Greqia, e kanë një lëndë me zgjedhje fe. Ku është gabimi se njerëzit po marrin një farë njohurie. Por në fakt, nëse unë ndoshta jam gabim, edhe shkollat private në Shqipëri, disa prej tyre, e kanë një lëndë me zgjedhje të besimit fetar dhe licencohen nga Ministria e Arsimit të Shqipërisë. Ajo që bën përshtypje, çfarë bën laik arsimi publik? Në komunitetet tona, fëmijët që shkollohen në shkolla fetare, ndihen se shkollohen më mirë. Pse? Sepse atje është një shkollim i moralshëm. Më kupton, atje fëmia jo vetëm që merr dije, po atje fëmia shëndoshtet si një qenie me ndërgjegje. Pra, nëse ti fillon edhe e mëson fëmijën që ai është një njerëz që duhet të jetë i përgjegjshëm për vendimet dhe veprimet që merr, atëherë individi fillon edhe, unë them, përmirësohet. Pra, ndoshta ka ardhur koha, ku di unë, ndoshta duhet që vërtet qeverit ta mendojnë seriozisht që si lëndë me zgjedhje të hyjë besimi fetar, ndoshta nuk e di, vetë qeverit mund ta nxisin në farë mënyre këtë aktivitetin e përshpirtshëm fetar, për shoqëritë, shoqatat si ajo Rodinës apo komunitetet e tjera të cilat janë aktive në shoqëri, pikërisht për diçka të tillë. Edhe kam unë përshtypjen apo në komunitetin katolik është më ndryshe për praninë e fremrave praktikante. Nëse shohim modelin e leadershipit apo të mënyrës se si udhëhiqet kisha, ne kemi parimin që Krishti është kreu i kishës dhe kisha katolike është në krye papa, pastaj janë krye i peshkulli, Pra ka një hierarki të përcaktuar. Pra është një hierarki e përcaktuar dhe këto pozicione janë kryesisht pozicione që zihen apo mbahen nga meshkujt. Por hapësira është e mjaftueshme brenda kishës për të parë se si edhe gratë brenda komuniteteve mund të angazhohen, pavarësisht se në botë kanë filluar që të ketë edhe gra pastore, edhe gra që celebrojnë meshën, gjë që deri vitet e fundit ka qenë diçka ekskluzive vetëm për meshkujt. Por nëse do doja të vazhdoja pak bisedën në lidhje me besimin fetar. Hierarkinë fetare, domethënë ne nuk do ta ndryshojmë nga ronja, sepse ajo është diçka nuk dinatar, diçka universale. Por desha t'ju them që personi që ka themeluar Save the Children, që është një organizatë e cila merret, ishte një krishter. Ideja është që kjo është mënyra, unë mendoj, se si gratë, ajo që ti mendon edhe pyetja besoj është që mund të kenë këtë ndikimin shoqëri, pikërisht për të bërë përmirësimin. Pikërisht sepse kanë ndikimin edhe në familje, edhe në shoqëri. Nuk jam dakord me këtë, domethënë sepse ne nuk mund të ndryshojmë ato kanune apo ato zakone të cilat janë ndërtuar në një hierarki. Unë mbështes, domethënë familjes, komunitetit, individëve. E kapacitetit të grave të cilat përfaqësojnë janë praktikantë të një fete të caktuar dhe ka një zë në komunitetit e tyre apo ka një leadership. Kemi të bëjmë me procesin e leadershipit brenda komuniteteve fetare për parazinë gjinore dhe jo për të ndryshuar hierarkinë apo ato kanune apo ato tradita të cilat janë bazë doktrinës fetare të çdo feje. Për shembull, Rodina bën kurse, në kuptimin që përpiqet të ngrej profesionalisht, por nuk e bën vetëm me meshkujt. Dhe kurset domethënë ofrohen për të gjitha studentët dhe janë të hapura. Pra profesionet duhet të jenë njësoj për gjithë. Po, për të gjithë, domethënë për studentët pa përkatësi, pa dallim feje dhe ndonjëherë ndodh domethënë që shpeshherë studentët kanë nevojë të krijojnë atë besimin midis njerëzit, midis personave të cilët i shohin si shembull ose i shohin si motivim për jetën e tyre apo për vështirësitë që kanë, dhe ndodh shpeshherë që neve studentët përtej ne ofrojmë trajnimet profesionale, ato vinë dhe kërkojnë edhe biseda të cilat për t'u ndjerë si thua më mirë vetë personalisht. Dhe besoj që këtë pjesën me kënaqësi bëni kjo. Normalisht unë vetë kam mbaruar dhe për psikologji pedagogjik këshillim, domethënë dhe këtë ofroj edhe brenda kornizës së edukimit. Zyshat e bën gjatë detyrës tyre të përditshme, kështu që
Mirë, pra kemi parë pak a shumë dhe e theksuam pikërisht rolin e femrës për shkak të ndikimit që ka në shoqëri, por ndikimit që ka në familje. Është ajo që ka ndikimin kryesor tek fëmijët, ata që do të jenë e ardhmja dhe për të përcjellë më tepër besim apo forcë apo moral tek fëmijët e tyre. Por do doja në fund le të përcjellim disa mesazhe për teleshikuesit tonë. A keni një mesazh sot, qoftë për forcimin e rolit të gruas në shoqëri, po ashtu edhe si praktikante fetare apo si një lider e shoqërisë, le të themi? Unë mendoj se çdo njeri dhe çdo grua është një krijim i mrekullueshëm i Zotit. Edhe Zoti e ka bërë ato të ndryshme. Edhe ajo duhet të respektojë pikërisht këtë ndryshim që Zoti e ka bërë dhe jo të përpiqet të jetë si dikush tjetër, por të respektojë pikërisht atë që Zoti ka krijuar, të jetojë lirinë e saj, të jetojë atë që ajo është, domethënë është femër. Edhe të mos kërkojë, ideja është ta realizoj plotësisht potencialin e saj natyror, shpirtëror edhe intelektual që Zoti ka vënë tek ajo. Dhe për mua kjo është gjëja më e rëndësishme. Dhe kush mund ta realizojë këtë potencial, sigurisht një familje e shëndetshme dhe një shkollim shumë i mirë. Gjithashtu do doja të përforcoja idenë e shkollimit, por së pari të kthehemi tek imazhi që Zoti ka për njeriu. Njeriu është krijuar sipas shëmbulltyrës të Zotit. Dhe në këtë drejtim unë do doja të thosha që sidomos vajzat të mos shohin, sidomos në familje, që vajza si vajzë duhet të, djali si djalë mund të, pra në të mos kemi standarde të dyfishta për djemë dhe vajzat. Dhe kjo mund të jetë një thirrje apo një mesazh edhe për shkollat fillore, edhe për hartuesit e teksteve, edhe për familjarët dhe kushdo tjetër që ka në dorë edukimin e vajzave dhe djemve, që të mos rriten vajzat me kufizime dhe të mos rriten djemt me idenë që si djalë mund t'i lejohet gjithçka. Gjithashtu mendoj personalisht që familja është thelbi i ndërtimit të një shoqërie të shëndosh dhe aty merren bazat e edukimit, por në të njëjtën kohë janë dhe komponentët e tjerë kryesor siç është edukimi në shkollë, marrëdhënia e prindërve me mësuesit, kurrikula të cilat siç e përmendëm duhet të përfshin edukimin fetar dhe ky edukim fetar është një rrugë gjatë i cili kërkon një hartim të mirëfillt me bazë me tekste të përshtatshme për sa i përket edukimit fetar. 30 vjet o Bruna, rrugë gjatë akoma se kam bitisur. Se kam betisur, por për ne është një domosdoshmëri, pasi mendoj që edhe një nga shqetësimet apo sfidat me të cilat përballet shoqëria jonë është edhe ajo që ka i detyrohet të shkuarës. Ne kemi një histori të dhimbshme të regjimit të komunizmit, i cili është akoma errët për edukimin e fëmijëve tanë dhe brezave të ardhshëm, të cilët akoma nuk janë marrë, si të thuash, iniciativa apo dënime për sa i përket krimeve që ka pësuar gjatë komunizmit ndaj klerikëve apo figurave fetare, për te çdo lloj negociti kulturor që ka ndodhur gjatë asaj periudhe, pasi nuk mund të ndërtojmë një të ardhme me një të shkuar të kaluar të errët dhe këtë ja detyrojmë brezave tanë. Ja detyrojmë të brezave tanë që të kenë një edukim të mirëfillt të edukimit të tyre fetar, sepse është pjesë e historisë sonë, është pjesë e trashëgimisë për të cilët kulturës që ne e pasqyrojmë me kaq vlera dhe duhet ta trashëgimojmë me kaq vlera për brezat e ardhshëm. Unë ju falenderoj shumë. Ju falenderoj jo vetëm që ishit pjesëmarrëse këtu me mua sot në takimin tonë Roze si çdo të njëjtë, por mbi të gjitha për mesazhet që përcollet dhe jo vetëm si praktikante fetare, por mesazhe të rëndësishme për shoqërinë dhe mbi të gjitha për edukimin e brezave që vinë. Ne do takohemi çdo të njëjtë në orën 8 si gjithmonë në televizionin SKAMPA dhe Elbasan e News.